Faktici zot i rama nuk foli për 4-5 ditë, me njerë pas, të themi pas, si ta shuen, pas incizimit të vetës e zot i Delje, se sishtë ajo as konferencë për shty pas podcastit të ti, zot i rama me njerë doli dhe në të njitin gjatë civale, bërë një mbrojtje publike të zotit Delje. Pra mbrojtje publike e cila... A e mbarë mund që e mbrojtje dhe Ametajnë? E mbaj mund që e mbrojtje dhe Ametajnë, në atë fazë, po kemi diferencë nuanca, shpikrish këtë që unë po them. Diferencë nuancave, i referojmë një shthënie të zotit Veliaj atë ditë. Dhe thënia që zotit Veliaj ishte, që duhet të mbaron të fjalin që ti ta kuptuja, se në fillim ishe shumë të rëndice, ishte, i referoj zotit Rama dhe bashkëpunëtorit ti më të afër. Pra, si ka mundësi të është zotit Rama nuk di gjë, pra atë që bënde zotit Ahmetaj në ligjërat drejt, pra në gjithë në uqu ditën, dhe shtë shikoni fundin e fjalis. Dhe fundi fjalis apo i paragrafit, se ishin disa fjali, ishte që dhe unë nuk mbaj përgjësi për ata që kanë në fiqit e darda, me gjithë se këta ishin jo vetëm drejtorët, gjithë drejtorët, s'ka për kurva kina si bashkinë botë, që gjithë drejtorët e bashkisë. Vendosi standartin barazë për ministrë. In toto, futem në burgë, në metan, dhe jo vetëm drejtorët e bashkisë, po dhe investitor strategjik, dhe jo vetëm investitor strategjik, po dhe drejtusit e fushatës. Dhe drejtusit e fushatës. Dhe jo vetëm drejtusit e fushatës, po dhe miqë të ngusht kryetarit. Të kryetarit bashkisë. Aty ka një kaca lidhje shumë të mëdhaje sa që në drejtorët. Se ata nuk ka shkuar drejtor aty për çështje meritokracie, as për çështje partiake. Pra i dha mesazh Veliajt, ta mbylli pak logjikën. Absolutisht i dha mesazh dhe zoti Rama e mori më njëherë mesazhin në korreale në rrjetin social X apo ish Twitter, cicëroi atë mesazh.